Mirë se u rikthyet me zonjën Vjollca Jumirpresim në pjesën e dytë të gatimit për sot. Pasi kemi realizuar recetën e parë, tashmë do kemi një propozim tjetër për ju. Ndërkohë, që recetën e parë? Për recetën e parë, ju e shikoni dhe nga ritmi i zjerjes, nuk duhet ta vendosim që të zjej në një temperaturë shumë të lartë, por gjithmonë një temperaturë mesatare, mundësisht dhe pak nën mesataren, nëse duam një fasule që të jetë e shishme. Tani do të vendosim të bëjmë. Po. Ta rregulloj. Domethënë s'ka gjë pa. Do të vendosim të bëjmë. Po, brokoli me qiqra në tigan. Ah, okay. Është një recetë vegetariane, por dhe shumë e shëndetshme. Ktu kam vendosur 2 lugë vaj dhe një gjysëm qepe. Siç e shikoni qepa, sa është zverdhur pak, do të hedh 3 thelpi hudhër. Okay. Është një recetë që ju mund ta merrni dhe në një kuti në punë dhe të kaloni një vakt. Po, të shëndetshëm. Të jo, dini se ç'po hani, Xhana. Jo, të shëndetshëm, po shumë të shëndetshëm. Por të dini se ç'po hani. Tani, vaj, qep dhe hudra. Nuk e lëm që atë hudrën të gatuhet shumë. Do të hedhim 1 lugë kafe kumin dhe 1 lugë kafe piper të kuq. Jo pikant. Jo. Piper të ëmbël. Nëse dikush e preferon të tillë, mund ta hedhë, s'ka problem fare. Pak, kam pasur vendosur siç. Këtu tani do të hedh brokoli. Brokolin mund të jetë dhe frigoriferi në akull, në një stin tjetër. Okej, okay, më fal your wife. Por përderisa janë të freskëta, unë kam kaluar as 3 minuta, 2 minuta e gjys. Po 3 minuta maksimumi brokolin në një zjerje që mos na shpërbëhet brokoli. Rrem. E largojmë. Dhe e ulim temperaturën duke lënë që të gatuhet gradualisht. Mund të hedhim domatet kështu të plota, nëse janë të vogla, nëse janë kaq, mund të presim dhe në gjysma. Ndërko, dhe japim grafikën si me ndoni. Unë them dhe japim se dhe fiksojnë shikuesit mirë produktet që ju nevojitin për recetën e dytë. Kemi startuar kështu me recetën e dytë për sot. Një recetë shumë e mirë dhe shumë e këndshme. Po bëjmë brokoli me qiqra në tigan. Për të realizuar këtë recetë, duhen 400 gram brokoli. Duhen të përdoren 2 lugë gjelle me vaj ulliri, ekstra të vjegjër nga konat. Duhet gjysmë qepe, duhen 3 thelpi të hudhra. Duhet 1 lugë kafeje kumin, 1 lugë kafeje piperi kuq i ëmbël. Përveç kësaj, nevojiten edhe një gjysëm filxhani kafeje me lëng perimesh. Gjysëm filxhani kafeje me lëng perimesh. Jo, filxhan çaj. Filxhan çaj është. Gjysëm filxhani çaj, pra, lëng perimesh. Gjysëm domate, jo, 12, më falni, 12 domate qershi, një kuti me qiqra, krip dhe piper i zi dhe një filxhan çaj me quinoa të gatuar. Quinoa. Po. Ose e mirë është kujnoa. Qëfar do? Tani unë do të hedh? Lëngun. Bravo. Lëngun e perimeve. Krazoj këtu së bashku. E kisha urrë temperaturën, e rris pak. Thash që brokoli në një stin tjetër, kur nuk e kemi të freskët, mund ta marrim edhe në akull, jo, e mblejmë në qese, ke konadin. Po do mund ta ruajmë, po do duam ne. Mund ta ruajmë, mund ta bëjmë vetë ta mbajmë, ta ngrimë, ta mbajmë në shtëpi në frigoriferin tonë, nëse dëshironi gjithmonë. Por Xhanëm, ju e keni në market te konadi, kështu që pse të lodheni kot? Fjala Xhanëm, turqisht. Turkish komplet. Si ti shikon Xhanëm? Jo, po nuk e di. Është një këngë gjana, apo jo? Po, është. Është, po është nga ta këngëtarët e rinjë, që unë dhe ti nuk i njojmë. Me këto të lavat? Jo të lavat, se ti jo është të lavat. Jo, me jo, është këngë shu, gjana, më shu, si e ka emri në i qënë. Po, është një kosovar, si e ka... E, butrinti në jeri, po. Se s'po mi vindin e emri. Pra ne tash nuk janë për ne, nuk është... Janë për të rinjë. Nuk e lëmë shumë që të zejë, se ju e dini. Unë 3 minuta e hodha brokolin, thash mundësisht 2 e gjysë këshu, jo shumë.
Dhe tani do ta lëm që ju të kaloj gjithë ky gatim më shumë se 8-10 minuta në tigan. Se sigurisht nuk është nuk është, si ta zoja Vjolta. Do të hedhë të qiqrat, po. Është tjetra. Edhe qiqrat atë mira shumë, ja. Legum. Sot legume kemi dhe si për ditë të hënë dhe shumë mirë. Madje që kemi zgjedhur lloje të ndryshme. Unë prura dy receta të tilla që ju nëse nuk bëni fasulet mund bëni këtë. Ku ka recetë që na hyn në sy para fasuleve të hallësh ti? Për ditë të hënë. Po jo, ty. Ditë të hënë, po më unë e bëj shtëpi pa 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 mish, pa pastërma. Pa. E bëj vetëm me grosh, me kështu me fasule. E pak krip. Edhe pak krip. Kuinoa do hidhet sigurisht në fund. Kuinoa është gatuara, kështu që si gatuhet kuinoa ju besoj se e dini, për ato që mbase se di. Mbase nuk e din, do shplar shumë mirë. Okej. Okay. Ja 30 sekonda duke shplar mirë, e kullojmë dhe e vendosim një soj si orizin në raportin një kuinoa dhe dy ujë për të zjerë. Në një temperaturë jo shumë të lartë, temperaturë mesatare, dhe për 10 minuta është gati. E thërmoni me pirun, pa e hedhur vaj, absolutisht asgjë, sepse kuinoan mund ta bëjmë sallat, mund ta gatuajmë me perime, me çfarë të dëshironi ju dhe kombinoni me çfarë perimesh të doni ju. Është një ushqim i pasur me proteina. Dhe që kuinoa rritet në 1000 metra mbi nivelin e dhe. Është shumë i shëndetshëm edhe është një ndër produktet që nuk modifikohet. Brava. Dhe është i mirë. Futet tek këto, tek ushqimet superfoods, si quhen ndryshe. Ushqimet të cilat janë super të shëndetshme. Që... Juve këtë recetë mund ta lini dhe kaq këtu, por unë kur e gatuaj flas për shijet e mia, i het pa kuinoa dhe ajo pasurohet jo vetëm më shumë, por që ka një shije perfekte. Jo, më shumë mirë. Kuinoa është yll. Përdoreni këto super kategorinë ushqimeve superfoods, përdoreni ku bën pjesë edhe kuinoa sigurisht. Mund ta vini në kuti, nëse ju do ta merrni në punë, e lini kuinoan poshtë dhe ja, gjithë këtë masën e hidhni sipër dhe ai longu shkon ke kuinoa. Okej. Okay. Është pjesë e preferencave tuaja. Mirë, unë do ta kisha bër në mungesë të kuinoas, po sigurisht që është recetë tjetër, për shembull, do ta kisha bër duke qenë se unë e dua shumë kuskusin. Do ta kisha bër me kuskus. Po, pse jo? Edhe ashtu e bën. Ja. A ti se ha unë kuskusin, e kam shumë qenë. Edhe unë. Më pëlqen shumë. Dhe më thonë, në shpinë time është e pa mundur që mos kemë të paktën një herë një javë kuskus. Mua më pëlqen shumë edhe kuinoa, po... Edhe kuinoa, kuinoa është super e mirë, se kuskusi nuk është ka që shëndetshëm sa kuinoa. Është i shëndetshëm, është i mirë edhe kuskusi, po kuinoa është super food. Është dhe, super ushqim. Tani këtu është, ne e fikim. Ne me kriprat me këtë gjërat kemi përmunduar. E fika unë. Nuk vendos një kapakun, dhe gjithçka këtu ka përfunduar. Dhe është një vakt super shëndetshëm. Këtë mund ta konsumosh dhe në drek, mund ta konsumosh dhe në darkë. Vërtet, shumë vërtet. Madje nëse darkë ta tashmë kanë filluar të eliminohen, me thonë të drejtën. Po jo, po ta konsumosh në orën 7 plus darkë. Pra, jo, më, jo pa tash. Pas orës 7 absolutisht jo. Filloni bëjeni kulturë. Ja. Që atë darkën e vonë ta hiqni. Gjithçka përfundoi vetëm se qepa duhet gatuar mirë në këtë rast. A darkë? Unë? Me rast. Me rast, ha? Që të gënjej. Jo, jo, va. Në shumicën e rasteve jo. Por përpara edhe kur ha para orës 7, siç është. Sigurisht, për shembull, dhe nëse ndjej se tani çoku na ka filluar ndonjë medikament që e pim ne. A duhet të hani përpara se ta bini? Po, hani malli jeshile. Po mirë, shumë mirë, është hani malli jeshile. Shumë mirë, se kuptoj se do të ftohem se doni të. Unë se marr vesh domethënë. Un jam evonuar, nuk e mendoj atë. Se kuptoj pse? Pse? Un jam kjo. Po kjo jam, kjo jemi dhe. Dhe në kështu siç jam unë jam shumë mirë. Po. Për moshën që kam, jam Për moshën që ke? Po. Ti nuk se re pa ecë. Po leve nuk se re harrojt. Ç'është kjo? A, për moshën se kam qenë kështu, na vash ti atë. Nuk se e, ti the çka ti ma kujtoj. Hajde këtu, hajde këtu, tuk tuk tuk. Afro këtu. Zërë se s'pëm të gjonë, asë kushtë të nëjë Kam parë një foto të zonjës Vjolca kur ka qenë e re. Dhe përdojnë, ju e dini e keni parë zonjës Vjolca në emision, që është zonjë, realisht zonjë, e zonjë e bukur. Edhe? A di që ka qenë e re kërë?
Një tha që s'ka mundësi. Po tha, unë jam. Do me thënë, jo se je tani se... Dë gjarë. Tani... Nuk të pëtë kush si ke qenë, thonë si e. E ma e. Se mos të rënë menja ty më thonë jo, për jo, vetëm thonë. Jo, kam qenë një... Pra ndaj, po të para pregatis... Jo, e di, di, ashtu është. Po të para pregatis... Po, jeton njeri ju me këshu me... Me, me dëshirën. Jeto Shiko, të ardhmen. Tani, qëma po bëjmë? Për pare se ta bësh të veprim, vetëm ta themi që unë të vazhdoj pastaj me tani, të regjera. Tani, unë thash, kjo recet mund të përfundoj këtu. Në tenxhere. Jemi duke folur për recetën e parë. Për recetën e parë, për fasulën. Për fasulet me pastërma. Me pastërma. Mm-hmm. Mund të përfundoj këtu, e lëm që të zjejë sigurisht edhe një 30 minuta të tjera. Mhm. Këto 30 minuta do t'i bëj që të bëjnë ashtu si e thon kërkër, pak na pak mm-hmm. në furrë. Të marrë një faqe. Pa. Mirë, ndërkohë ju e dini shumë mirë që është koha për t'ju sjell në vëmendjen tuaj ata miq të cilët janë pjesë e programit, duke filluar e nisim sigurisht nga Konat. Konat është rrjeti supermarketeve më të mëdha në Shqipëri dhe gjeni një gamë të jashtëzakonshme të produkteve. Më besoni për këto produkte që se u merr mendja që mund të jeni në Shqipëri i gjeni tek Konat. Dhe përveç kësaj, ju propozoj pa diskutim edhe sallamet tona. Ne kemi qenë fillim programi që flasim për korçare, që themi sa mirë korçare, fasulet e korçës, pastërmaja e korçës, qepët e korçës. Qepët e korçës nuk diskutohet. Që janë njësoj si mollët e korçës. Shumë e vërtet. Por edhe sallamet tona të korçës janë vërtet shumë të mira dhe cilësore. Një produkt i kontrolluar, i certifikuar, një produkt i cili ju jep siguri ushqimore ta konsumoni serbes, siç thot populli. Ndërkohë, njëta gjë mund thuhet edhe për dadot e Divelës. Divela është një ndër emrat më të mëdhenj për sa i përket produkteve ushqimore në të gjithë botën dhe ka sjell së fundmi në tregun shqiptar, nuk e di ndërkombëtar, por në tregun shqiptar të paktën, ka sjell edhe dadot të cilat janë të pulës dhe të viçit. Janë erëzat më të mira të përzgjedhura, është mishi më i miri përzgjedhur e mbi të gjitha është teknologjia më e mirë që ka bashkuar pikërisht në një tablet aq të vogël. Përdorini për qefin tuaj, kur doni të shtoni shije, kur doni të bëni supra, kur doni të lyeni ato pulrat, siç do doja, do ta bëja unë për shembull. Pra përdorini sipas dëshirës tuaj dhe sipas qefit tuaj produkte të tilla. Ne bëjmë gjithmonë propozime dhe ju e dini shumë mirë që në studion ton gjithmonë janë më të mirët. Ne po themi krenar. Tani. Shikoj kjo tavë. Që t'jemi të sinqertë, jo njëherë themi njëherë, dy herë se themi. Po. Ishte shumë mirë që të vendosesh. Ishte nxehur. E nxehtë me pak yndyrë. Tani ti alba më falësh edhe një lug. Po t'ja hedhim më pse mos ja hedhim. Shumë vaj, u diri. T'ja hedhim që ç'kemë të? Po. Hidhi sa du, mos do ta ha. S'ka problem s'ta ha. Ka kush e ha ku ai këtu? Dy, ne po të proj gjë këtu. Jo, ajo ha. A jo nuk diskutohet. Tani do ta bëj gati furrën. Në furrë. Ta lëm për 30 minuta. Shikoj nivelin zonja Vjollca, lutem. Aty ku është? Zgara ose e vonë? Kaç kujdes mos më lyen ata. Edhe jeni se keni këtë pjesë po. Dhe kjo kaç ishte? Kaç ishte edhe receta e parë. Do ta japim edhe një herë grafikën e recetës së parë, ja rikujtojmë shikuesve me që morëm tani me të. E japim edhe një herë. Produktet që janë përdorur, tani dy janë një e sigurt, sepse janë fasulet dhe pastërmaja, po kishte edhe disa produkte të tjera të cilët ndërhyjnë në shije për ta bërë sa më të shijshëm. Fasulet me pastërma zonja Vjollca i bëri duke përdorur 400 gram fasule. A, mos harroni që zonja Vjollca i kombinoi fasulet, përdori edhe të bardha dhe një 100 gram të zeza. Nuk është kusht, a? Jo, po unë po them se si e bëm ne. Pa. Ju bëjeni si doni, pastaj mjaftojnë të jenë fasule. Duhen 4 copa pastërma, mund të hidhni edhe 2, mund të hidhni edhe 6, sa dëshira juaj. Vaj ulliri ekstra i vjegjër nga konat, duhet një thelb i hudhër, duhen 2 qep mesatare. Po përveç kësaj, ju nevojitën edhe një lukë gjelle salt, ju nevojitët edhe një lukë kafeje me piper të kuq, ju nevojitët një spec pikant dhe kryp e piper i kuq që është jo pikant. Fillojmë edhe servirjen e recetës së dytë. Që do të japim vetëm pas pak edhe recetën grafikisht për gjithë ata që mbase ne janë bashkuar në këtë moment. Do të jetë pak e lëngshme? Jo, po do ta thithi kjo. Jo, okay, po duhet të jetë, domethënë, duhet të jetë pak. Shumë fare pak, që mos jetë thatë.
Jemi mirë me kohën, mos u bëj tani. Ha, mirë. Super madje. Mendoj që nuk duhet më, ha? Bollësht. Ja, bollësht. Për një porcion është boll, del edhe tepron, ja ti vëmë një domate këtu. Këtu. Edhe një dy qiqra këtu se imi ti hapi këtyre qiqrave. Qiqra në hell. Bo, bravo. Dhe? Dhe, vëdro. Ja të kështë receta. Receta e brokolit me qiqra në tigan. A doja u japim edhe njerë shikuesve. Kjo këthejmë në vëmëndje edhe njerë grafikën. Grafikën e brokolit me qiqra në tigan pra si shtash. Për të realizuar këtë recet, ju nevojiten 400 gram brokoli. I keni në treg, i meni, i shpërlani, vetë të mi jepi një zirje të pare të vogël 3 minuta. Që të ruaj një qikë, do t'jen pak krokante, të ruaj një qikë edhe... Mund t'jen edhe nakull, e? Po mirë, që si ka, po të ruaj një qikë formën e tyre, vlerat pa diskutim dhe ngjyrën. Duhen 2 lukë gjele vaj ulliri ekstra i vjegjën nga konat. Duhet gjysëm qepe. Duhen 3 thelpin udhra të grirë, sigurisht. 1 lukë kafeje me kumin. 1 lukë kafeje piperi kuq i ëmbël. Këto erëzat njerë nuk duhet mungojnë asë njerë në shpinë tuaj. Duhet i keni se zbën, se i shtojnë shumë vlera gjdo gatimi. Përveç kësaj, duhet kemi prapë kam përshtypen unë një faqe tjetër me... E, po. Gjysëm filxhani kafeje me lëngë perimesh. Nevojiten 12 domate qershi, si 12 muaj. Një kuti me qiqra, qiqra t'i keni të gatshme, shkoni të konadi e tjere tjere. Kripë dhe piper i zi, dhe një filxhan me kuinoa të gatuar. Për qiqrat, ju rikujtoj diçka që pasi t'i hapni, duhet t'i shpërlani, shpërlajni. Po, po, duhet shpërlarë. Kjo është e vërtet. Duhen shpërlarë, pastaj i përdorni si pas dëshirës. Po, do t'i nxjerrësh të fasulet që t'i shohim tani? T'i nxjerrim. Prit. Përpara kësaj, përpara se të nxjerrësh fasulet, japim pak kohë që të, me që kemi kohë, japim pak kohë që të gatuhet. Ju rikujtoj që me zonjën Vjollca ne takohemi çdo ditë, por përveç kësaj, ju keni mundësi që nëse për shembull, ndodh që nuk na shihni. Ai në punë ku diuni duke bërë një gjë tjetër. Çnësi ka kjo. Hapni YouTube-in, kemi kanalin tonë zyrtar në YouTube. Reze Djeli Official quhet. Oficial shkruhet. Aty keni të shfaqur të gjitha videot e programit dhe të gjitha recetat që zonja Vjollca realizon këtu, të parën dhe të dytën. Dhe tek përshkrimi keni të gjitha detajet, mënyrën e realizimit, gramaturën dhe gjithçka. Keni një buton aty poshtë në YouTube që shkruan subscribe i kuq është ose subscribe, ja u them në këtë forme. Klikojeni sepse duhet klikuar atë buton. Çfarë do të thotë? Do të thotë që ju më pas nuk keni nevojë të na kontrolloni sepse vijnë lajmërimet ose notifications siç quhen në gjuhën e teknologjisë sot. Vijnë lajmërimet vetë sa herë ne hedhim në këtë kanal video nga programi. Kështu që ja u lehtëson jetën dhe punën shumë. Tani të njëjtën gjë mund të bëni duke klikuar edhe në dy faqet tona zyrtare në Instagram dhe në Facebook. Në Instagram jemi Reze Djeli Report TV me këtë emër dhe në Facebook jemi Reze Djeli. Kujdes shikoni edhe logon e programit se çka ka Reze Djeli këtu aty, po çon si ka që jemi ne. Sa shumë fola. Po që t'ka lezet, po që t'ka lezet. Po që t'ka lezet. Ne për këtë pun të kemi marë, të kemi qënduar për të folur. Për këtë pun të kemi marë. Tani do të nxjerë edhe tavën? Po, nxjerë edhe tavën. Nxjerë tani. Dalë, ka dalë. Që ditërish kjo pjatë është pak edhe kur e shohë në televizor. Duket e madhe. E madhe, së kur shumë bërë shumë shumë. Me beso. Tani. Ne nuk i kemi dhënë kohën e duhur për ta bërë ato këtë qesim. Ajo do ri, do bëhet kajmak, do zëgjësi. Si, bajk, ta ma majk. E, ka filluar. E, shiko? Pak fare, po ka filluar. Tani, gjitha do të mbulohet ma ato ajkën, ma ato cipën e vetë. Thua i fjallë, si të duket. Bashë për papshë. Jo, prit. Si të duket. Unë asë nuk e diskutoj si se duket, se si është kur ta shijoj. Po ti mos i përplas. Jo, më vjen keq. Ti nuk e ha. Po pra, po unë nuk e ha. Po i përplas buzët se më vjen keq. Po provoj një herë se mos je njësoj si unë dhe ti. Ua. Po. Ka më të ta provoj një herë. Po, provoj. Si është ajo? Qeni qepën të hajtë? Po, provoj. Mos ka mishin, do, sigurisht. Fasulja ka marrë shien e vetë.
Asu nuk ishi nuk e hanë. Asu nuk e hanë. Të thatë, të pazirë, po, me ku ta marë. Të pazirë? Po, ashtu të pjekur, pa. E, se e ponim dikur, ne. Kemi një minutë, ati Marko, e ponim dikur, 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 kam qenë një vogël, mishin e thatë, e vendosim në prush, e më dhe ne e mbulonim me gazetë, e mbulonim me gazetë. Po. Nusë me ndo një letër tjetër, po zakonisht ato kohë gazetat, mishin letrat në praktike. Po, sot mund të kesh letër pjekje. Sot pjekje, edhe fusnim në prush. Prush. Njësoj si ato shpretkën. Ajo, e lije pak, jo shumë. Shpretkën e pa gazetë. Nuk e ti shpretkën në... nuk e ti. A shumë bëhet edhe shpretkën? Në prush, bëhet. E mere pasaj e rrihe. Të kapet nga jashtë, të e rrihe. E rrihe pak? Jo, shpretkën e rrihe. Jo, jo, po bide, e rrihe pasaj e ha. Nuk e keni të endë, do nëse si bëhe. Po nise, nise, qënë si ka. Qa ti bëhem tani? Hajde të vi postulatu. Ato kohë kanë qënë... kanë qënë kohë të vështira, por kanë pasur bukurinë e vetë. Realisht. Tryeza ka qenë bio njërë sigura. Kjo është rëndësishme. Ha? E themi? Bashkë mërë papshë. Bashkë me zonjën Vjoca, sigurisht është që jemi nesër, ne sapo kemi nisur një javë të re. Shpresoj të jetë mbarë për të gjithë ju, edhe për zonjën Vjoca pa diskutim. Ne do të bëjmë tani një pauzë të shkurtër publicitare. Më pas është Andi me fleshin informativ. Pasi të kemi ndjekur Andin me fleshin informativ, të rikthehemi në studio, në këndin e intervistës, do vi Zef Gjeta, e do të nga të regoj disa sekrete për Mjalti. Mjalti i cili përdoret kaq shumë, dhe është kaq i shijshëm, kaq i mirë, e kaq me shumë vlera, të gjitha do i themi vetëm pas pak. Na ndiqni. Mirupafshim.